Për dalim prej dy javë më parë, rrugët që të qojnë në dy pikat kufitare me Serbinë, në Jarin dhe Bërnjak, janë të lira për qarkullim. Por në to vrehet pranie shtuare forcave speciale të policisë së Kosovës dhe trupat të KFOR-it. Ky shtim i forcave të sigurisë në pjesën veriore të vendit vjen në kohën kur në Bruxelles po bëhen përpjekje për zbutje të tensioneve që janë rritur javave të fundit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një ditë para takimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, situata këtu në pikën kufitare në Jarinje ka qenë e qetë, derisa sipas policisë kufitare nuk ka pasur frekuentim të madh të veturave që kanë hyrë nga territori i Serbisë në territorin e Kosovës, derisa ka vazhduar vendosja e stikerave në tabelat e veturave. Derisa situata e qetë ishte edhe në pjesë të tjera të veriut të vendit. Pavarësisht se në disa vetura ishin të vendosura ngjitësit për mbulimin e simboleve, në disa të tjera nuk ishin të vendosura fare. Politologu Emir Azemi ka thënë se pavarësisht tensioneve që ka pasur disa javë më parë, situata ka qenë e qetë ditëve të fundit. Duke marrë parasysh rrethondat e fundit rreth reciprocitetit për targa dhe dokumente, situata sot dhe ditët paraprake ka qenë më e qetë, mund të them që jo e qetë, po shumë e qetë. Besojmë që një situatë e tillë duhet të vazhdoj, sepse është në interes të gjithëve. Edhe zëvendës kryesuese i kuvendit të Mitrovicës së Veriut, ka thënë se nga ky takim presin që të ketë rezultate më pozitive se herave të kaluara. Shpresoj që definitivisht janë vetëm këto shenjat e fundit dhe pas 23 viteve bisedave të ndryshme, shtyrjeve, barikadave, gjërat të fillojnë, gjërat të shkojnë më mirë dhe të bëhet një definitivisht ndonjë marrëveshje përfundimtare. Natën e 31 korrikut situata ishte tensionuar në veri të vendit, ku serbët lokal kishin bllokuar rrugët për qarkullim në kufirin Jarinje dhe Bërnjak, si shenjë kundërshtimi për masën e re të reciprocitetit që Kosova do t'i vinte Serbisë më 1 gusht.